This will contribute to neutralize. Ka akoma shumë nacionalizëm në rajon, siç e dini edhe ju. Por shpresa ime është që kjo do të vazhdojë të neutralizojë argumentin që dëgjoni kaq shumë shpesh nga Beogradi dhe nga Serbia, që ata janë trajtuar në mënyrë të padrejtë nga drejtësia ndërkombëtare. Kjo tregon se drejtësia është e verbur, e paanshme, dhe nuk mban kaun e fituesit apo humbësit. Duke adresuar krime dhe keqkuptime të mundshme nga ana e Kosovës dhe Shqipërisë, argumenti nuk është më i vlefshëm. Kjo shpresoj se do të çojë në një siguri më të madhe në Serbi për të pranuar pajtimin dhe normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën.